një raporti që një kom kam një individ, por në njëjtën kohë kanë edhe trashëgimin me të vyrë, me të pasur që një individ le në raport me kombin. Ne të gjithë e dim që jeta e ka një cak, e ka një fund, jemi të vetëdijshëm për këtë, por e kemi patur kaq të nevojshëm Ismail Kadare në kulturën tonë, në historinë tonë, aq sa besoj kemi menduar të gjithë si të pavdekshëm, unë një kuptim kemi patur të drejtë, sepse është nga ato personalitete që jeta me vdekjen i ndan një fill i holl, një çast, një moment, por vdekja pastaj kalon në plan të dytë, harrohet dhe fillon ajo që quhet jeta e përtejme, jeta e pasosur kulturore. Dhe secili prej nesh do t'i bëjë llogarit me librat e Ismail Kadares, ne fëmijët tan, brezat që do të vinë. Dhe besoj që në këtë aspekt ai do jetë gjithmonë mes nesh. E qartë, zotë Gjekmarka, unë duhet ndalem pak tek koha e diktaturës dhe kontributi që ka dhënë Ismail Kadare në atë kohë, për të përqendruar pak tek kjo pjesë. Ju e dini shumë mirë pas sa unë dhe të tjerë që ne kemi kaluar ndoshta diktaturën më të egër në Europë dhe fatmirësisht në atë kohë ndalesash, në atë kohë izolimi, ne nga pikpamja intelektuale, kulturore, në përmjet të tërsisë Ismail Kadares, jemi ushqyrë njësoj si francezët që ishin të lirë, si amerikanët që ishin të lirë, apo si italianët dhe kombët e tjera të qytetruara. Kjo është realisht magjia artit mall, i cila ja ka dalë t'i mbaj shqiptarët në kontinent, t'i mbaj brenda zhvillimeve kulturore dhe botërore, t'i mbaj ata si të barabartë, edhe mbi gjithat në ushej ne me shpresën e madhe të ilirisë, të lirisë dhe me shije nëse bukurës. Edhe kjo është arritja me madhe letërsisë e Ismail Kadares, dhe kuptohet në rafshin estetik, a i adoli tjetë një nga shkrimtarët e mëlejtë të botës, në shkrimtarët kryesorët e Europës, një klasik i modernitetit i kohës tonë. Sigurisht që jeta ti ka qenë një përpjekje, qoftë ajo fizike, qoftë ajo intelektuale, të sfidoje diktaturën, të mbetesh gjallë dhe të shkruaj